Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Këto janë frutat e duhura që ju kurojnë mëlçinë dhjamosur, ja si t'i përdoni. Yndyra ose dhjamosja e mëlçis, ose statoza është një term që përshkruan ndërtimin e yndyrës në mëlçi. Është normale që të ketë yndyrë në mëlçi, por kur është më shumë se 5-10% e peshës së mëlçis, atëherë është yndyrë e tepërt. Mëlçia është organi i dytë më i madh në trup. Funksioni i mëlçis është të përpunojë çdo gjë që ju konsumoni dhe të filtrojë çdo substancë të dëmshme nga gjaku. Ky proces ndërpritet nëse ka shumë yndyra të mëlçis. Mëlçia më së shpeshti riparon veten me rindërtim të qelizave të reja, kur ato të vjetrat janë të dëmtuara. Kur mëlçia riparon veten, atëherë formohet dhëmza të përreshme, ose ciroza. Kjo lloj sëmundje mund të çojë në probleme pasi mund të shkaktoj dëmtime të indeve të mëlçis, duke shkaktuar cirozën e mëlçis. Me kalimin e kohës, ajo mund të çojë në sëmundje të rënda të saj, dëmtime dhe dështimin përfundimtar. Rreth 20% të rriturve kanë një formë të kësaj gjendje, dhe rreth 6 milion fëmijë gjithashtu. Studimet kanë treguar se fëmijët aziatik dhe hispanik janë më të rrezikuar nga mëlçia e dhjamosur. Dhjamosja e mëlçis është problematike dhe nuk duhet të neglizhohet. Ky organ rrethohet nga depozita të panumërta të yndyrës, të cilat ndikojnë negativisht në funksionet bazë të mëlçis dhe krijojnë kështu inflamacione. Një regjim i ushqyeshëm dhe shëndetësor i shoqëruar me ndryshime të thjeshta në stilin e jetës mund të rikthejë mëlçinë në gjendje të mëparshme. Disa fruta në veçanti luajnë në rol pastrues dhe stabilizues për shëndetin e mëlçisë. Për cilat janë këto fruta dhe si ti përdorim ato për shëndetin kryesor të mëlçisë së sonë? Një nga frutat që duhet të përdorni është limoni. Pirja e ujit me limon çdo ditë ndihmon në trajtimin dhe shpejtësinë e largimit të dhjamosjes së mëlçisë. Limonët janë shumë të pasur me vitaminën C dhe acidin citrik. Këto agrume ndihmojnë stomakun të shpërbëjë ushqyesit dhe të përshpejtojë tretjen duke e bërë atë sa më efikase për të ndihmuar në funksionet bazë të mëlçisë. Pirja e ujit me limon çdo ditë do të përmirësojë punën e mëlçisë suaj dhe do të largojë dhjamin e saj. Dardha. Ky frut i shishëm ka një përmbajtje të lartë ujore dhe është ideale për të rënë nga pesha. Dardhat kanë një përqindje të madhe sheqernave natyrale, ndaj rekomandohet për diabetikët. Për më tepër, dardha përmban shumë fibër dhe pektin, të cilat zgjidhin problemet e konstipacionit. Por sipas ekspertëve, duke ngrënë 2 dardha në ditë, do të plotësoni 20% të nevojës ditore të vitaminës C, 10% të dozës ditore të acidit folik dhe shumë vitamina, të cilat janë vitamina B dhe E. Të gjitha këto karakteristika e bëjnë dardhën një aleatë të çmuar të mëlçis, sepse ajo nxit prodhimin e lëngjeve gastrike, të cilat pastrojnë mëlçin dhe pankreasin. Duke përfshirë dardhën në regjimin tuaj ushqimor, ju do të keni një armë mbrojtëse për të parandaluar dhjamosjen e mëlçis dhe jo vetëm, pasi dardhat kanë edhe element të cilat i bëjnë shumë mirë edhe tretjes në stomak dhe në zorë. Lëngu i shalqinit. Lëngu i shalqinit është shumë i mirë për pastrimin e mëlçis dhe pakasimin e qelizave të yndyrës. Duke eliminuar depozitat e yndyrës në mëlçi, lëngu i shalqinit të ndihmon këtë organ të kryej me përpikmëri të gjitha funksionet e tij. Prandaj përfitoni nga stina e verës dhe përpiqeni të konsumoni sa më shumë lëng të shalqinit ose shalqinin në terësi për të përmirësuar funksionin kryesor dhe largimin e dhjamit nga mëlçia. Lule shtrydhja. Lule shtrydhet ose drellzat përbëjnë kurën më të mirë për pastrimin e mëlçis në të gjithë trupin tuaj. Ky frut është i pasur me fibër, vitaminën C dhe antioksidant, të cilët fuqizojnë në sistemin imunitar. Sipas të dhënave të cilët ekspertët kanë treguar, acidet natyrale të lule shtrydheve e mbrojnë mëlçin, duke e disinfektuar atë dhe duke luftuar inflamacionet e mundshme. Lule shtrydhja ka në përbërje të ti përbërës ujor, fart të cilve ky frut ul tensionin e lartë dhe acidin urik. Për pos kësaj, lule shtrydhja përmban edhe minerale si kaliumi, magnezi, hekuri dhe kalciumi. Vera njihet si stina e lule shtrydheve,
Edhe në këtë kohë, ato nuk duhet të mungojnë në kurrë në regjimin tuaj ushqimor. Mjafton që të konsumoni 7 deri në 10 kokra çdo ditë për të përmirësuar punën e funksionit të mëlçisës suaj dhe për të mbajtur larg dhjamosjen. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Meqense po flasim për ushqime, ka shumë prej tyre që luftojnë në dëmtimin e qelizave, mund të ulin inflamacionin dhe të lehtësojnë në përdorimin e insulinës në tru, duke parandaluar kështu edhe zhvillimin e sëmundjes së dhjamosjes së mëlçisë. Përfshinë në regjimin tuaj ushqimor dietën mesdhetare. Ky stil i të ngrënit përfshin disa ushqime që mund të ndihmojnë për të ulur nivelin e yndyrës në mëlçi, yndyra të shëndetshme, antioksiduesit dhe karbohidratet komplekse. Ushqimet që duhet të përfshini në regjimin tuaj ushqimor për të përmirësuar punën e mëlçisë suaj janë frutat, frutat e thata, perimet, yndyra të shëndetshme, peshku, drithrat, vaji i ulliri. Qelizat përdorin glukozën për energji. Insulina ndihmon në transportimin e glukozës nga ushqimet e tretura në qeliza. Njerëzit që vuajnë nga sëmundjet e dhjamosjes së mëlçisë kanë shpesh rezistencë ndaj insulinës. Trupi e prodhon insulinën, por nuk funksionon si duhet. Kështu grumbullohet glukoza në gjak dhe trupi e konverton sheqerin e tepërt në dhjat. Yndyra të caktuara në dietë mund të përmirësojnë ndjeshmërinë ndaj insulinës. Acidet yndyrore omega 3 që gjenden të peshku, vaj ullirit, frutat e thata, sidomos të arat dhe farat e lirit, janë shumë të mira për mëlçinë tuaj. Yndyrat mono të pangopura që gjenden me shumicë të burimet bimore si vaj ullirit, frutat e thata dhe avokado, i vinë në ndihmë mëlçisë. Ndërkohë kufizoni yndyrat e ngopura, konsumoni më pak mish dhe produkte të tjera të bulmetit, shmangni ushqimet e skuqura me vaj palme ose me vaj kokosi. Mëlçia e dhjamosur shfaq zakonisht këto simptoma: oreks të dobët, dobësi, lodhje dhe pare ati të barkut. Mëlçia mund të bëhet e zgjeruar dhe mjeku mund të zbuloj të gjitha me një provim fizik. Humbje e peshës, konfuzione, dhimbje në zonën e sipërmet të djathët të barkut, gjakderdhje, ejntje e këmbëve, pesha e tepërt më shumë se zakonshme të barku, nivellet e larta të kolesterolit dhe trigliceridëve, të përzira, gurë në tëmth, djersitje e tepërt dhe sy të kuq. Nëse vëreni ndonjë nga këto shenja në trupin tuaj në mënyrë të vazhdueshme, atëherë duhet të bëni një kontroll të mëlçisës suaj. Shkaqet e mëlçisë dhjamosur mund të jetë për shkak të mëlçisë yndyrore dhe alkoolizimit. Ushqimet, një dietë e lartë me yndyra mund të rezultojë direkt në inflamacion të mëlçisë. Edhe mbi pesha mund të ndikojë te ajo. Diabeti, trashëgimia gjenetike, humbja e shpejtë e peshës, efektet anësore të barnave të caktuara duke përfshirë këtu edhe aspirinën, kolesteroli i lartë, niveli i lartë i trigliceridëve, hepatitit C dhe sasitë e larta të ekurit në gjak mund të jenë shkaktarët kryesor të shfaqjes së këtyre problemeve të mëlçisë. Një tjetër arsye pse krijohet masa dhjamore është sepse mund të dëmtohen qelizat të mëlçisë kur lëndët ushqyese nuk zbërthehen si duhet. Frutat, por sidomos boronicat, perimet dhe disa ushqime të tjera kanë disa përbërës të njohur si antioksidues, që mund të mbrojnë qelizat e dëmtuara të mëlçisë. Disa studime kanë zbuluar se vitamina E ndihmon me sëmundjet e dhjamosjes së mëlçisë. Të tjera studime theksojnë se mund të përmirësojnë gjendjen kur merrni vitaminë E dhe C, si dhe ilaçe për uljen e kolesterolit. Farat e lulediedhit dhe bajamet janë burime të mira të vitaminës E, të tilla janë edhe vajrat me bazë bimore dhe yndyrnat mono të pangopura. Shkencëtarët studiojnë ushqime të tjera antioksiduese dhe suplemente për të parë nëse janë të mira për mëlçinë. Kafeja mund të ndihmojë për të rënë nga pesha, ul inflamacionin dhe rezistencën ndaj insulinës. Mund t'ju mbrojë gjithashtu nga sëmundjet e zemrës dhe sëmundjet e tjera të mëlçisë. Hudhra mund të përmirësoj rezistencën ndaj insulinës dhe ndihmon trupin të zbërthejë yndyrnat. Çaji i jeshil ndihmon për të rënë nga pesha, ul masën dhjamore dhe rezistencën ndaj insulinës. Seleni është një mineral që gjendet te frutat e thata, te peshkut ton dhe gocat e detit. Rezervatol, një përbërës që gjendet te rrushi i kuq,
mund të luftoj edhe inflamacionin, ndaj përpiqeni ta konsumoni atë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarnit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.